Përshëndetje, jam Selvisha Muareni, mësimdhënëse në shkollën e mesme komunale Gjimnazi i 2 7 Marsit Tetor. Mesia mësimore që do zhvilloj sot është konferenca paqësore e Parisit, që i takon temës Bota, Evropa dhe Ballkani në luftën e parë botërore, për vitin e tretë në Gjimnazin e Përgjithshëm. Konferenca paqësore e Parisit. Qëllimi i njësisë mësimore. Nxënësit të dinë parashtyjet e mbajtjes së konferencës, të analizojnë kërkesat e shteteve në konferencë, të dinë për vendimet përfundimtare që u morën në konferencë. Kjo njësi mësimore është ndajtur në 2 nëntituj. Ne do të fillojmë me nëntitullin e parë, i cili është përgatitjet për konferencën paqësore. Të ndalena para fillimit të luftës së parë botërore, ku do të formohen 2 bloqe, Antanta dhe forcat e Boshtit. Në Antantë do të bëjnë pjesë Britania e Madhe, Franca dhe Rusia, dhe në forcat e Boshtit Gjermania, Austro-Hungaria dhe Italia. Mirë po gjatë zhvillimit të luftës, në këto 2 bloqe do të inkuadrohen edhe shtete tjera të Evropës dhe të botës. Me mbarimin e luftës së parë botërore, më 11 nëntor 1918, vende fituese do të jenë vendet e Antantës, kurse forcat e Boshtit do të jenë vendet humbase. Forcat të cilat fituan luftën, pra Antanta, do të përgatitet për mbajtjen e një konference paqësore që do të ketë rregullimin e Evropës së pas luftës. Ku pas luftës së parë botërore, Amerika do të delë si superfuqi në aspekt ekonomik dhe politik, ku kryetari i Amerikës në atë kohë, Woodrow Wilson, do të shpalos 14 pika që i kishe hartuar në programin e tij që në luftën e parë botërore, pra më 8 janar 1918. I hartoi pikat, mirë po i shpalosi pikërisht në këtë konferencë, ku 14 pikat e Woodrow Wilsonit ishin marrëveshje paqësore për krejt shtetet, mos të kenë marrëveshje të fshehta mes vete, liri të drejtjeve të barabarta mes popujve. Mirë po, këtu do të kundërshton Franca, ku kryeministi francez Georges Clemenceau nuk pranonte pikat e Woodrow Wilsonit, sepse sipas tij Amerika nuk e njihte luftën, sepse Amerika kishte hyrë në luftë në vitin 1917, pra me 6 prill 1917. Prandaj ajo nuk njeh luftë dhe nuk donte që Gjermania të ketë masa më të rrepta, kurse Georges Clemenceau donte masa të rrepta për Gjermani, prandaj nuk pajtoheshte me këtë. Mirë po gjatë zhvillimit të konferencës deri në vitin 1920, do ndryshoi edhe Franca. Të fillojmë me nëntitullin e dytë, i cili është marrëveshja paqësore e Parisit. Pas përgatitjeve për mbajtjen e një konference, u qel konferenca e shumë pritur nga të gjithë popujt. Pra, filloi me punë konferenca e paqes më 18 janar 1919, ku do të marrin pjesë 32 shtete. Mirë po, fjalën kryesore në këtë marrëveshje do ta kenë 4 fuqitë e mëdha: Amerika, Anglia, Franca dhe Italia. Amerika kishte udhëheqës Woodrow Wilsonin, Anglia David Lloyd George, Franca Georges Clemenceau, Italia Vittorio Orlando. Pra në histori kjo njihet si 4 e madhe që do ta kenë fjalën kyçe të konferencës. Pasi filloi në punë konferenca, filluan të nështrohen edhe marrëveshjet e tyre, ku Gjermania ishte temë diskutimi, sepse ajo i kishte humbur edhe luftën, mirë po edhe kishte fituar luftën. Pra do të arrijnë në një marrëveshje me Gjermani, ku më 28 qershor 1919 do të nënshkruajnë marrëveshjen me Gjermani, ku Gjermania do të detyrohet t'i kthejë krahinat Alsace dhe Lorraine Francës. Qytetin Danzig do ta shfaqë qytet të lirë. Gjermania do ndahet nga Prusia, do t'i humbë kolonitë, u detyrua të paguajë dëm shpërblim.
Pra me një fjalë, edhe pse nënshkruhet i konferencë, marrëveshje, mirë po, do të dele pa kënaqur sepse humbi 1/3 e popullsisë. Më 10 shtator 1919 do ta nënshkruaj një marrëveshje me Austrinë, ku Austria do të heqë dorë nga territoret në dobi të Polonisë. Me 27 nëntor 1919 do të nënshkruhet marrëveshja me Bullgarinë, ku Bullgaria do të heqë dorë nga territori me Greqinë dhe me mbretërinë serbo-kroate dhe slovene. Më 4 qershor 1920 në Trianion do të nënshkruhet marrëveshja me Hungarinë. Edhe Hungaria do të heqë dorë nga territori me Rumani, mbretërinë serbo-kroate dhe slovene dhe Çekoslovaki. Më 10 gusht 1920 do të nënshkruhet një marrëveshje me Turqinë, ku Turqia do të heqë dorë nga territori grek dhe do të kufizon ushtrinë. Pra në këtë marrëveshje do të humbin fuqitë e mëdha si Gjermania, Austro-Hungaria, Rusia dhe Turqia. Pra do të shkatrohen ku do të formohen mbretëri më të vogla. Sistemi i marrëdhënieve ndërkombëtare i krijuar në këto marrëveshje u quaj ndryshe sistemi i Versajt, ku vendimi që u sollën në këtë marrëveshje, në këtë konferencë, nuk do të jenë të kënaqur të gjitha shtetet. Konkretisht do të jetë Gjermania, e cila do të fillon përgatitjet për një konflikt të ri botëror që në histori njihet si lufta e dytë botërore. Pra me një fjalë të themi, konferenca paqësore e Parisit do të jetë shkak i fillimit të luftës së dytë botërore në vitin 1939.